Përshëndetje të ndëruar shikues. Ndërkohë që të premten ka përfunduar regjistrimi i deputetëve për legjislaturën e 6 dhe administrata e kuvendit po bën përgatitjet për seancën konstituive të parapar për datën 3 gusht, analistët janë skeptik se atë ditë do të mund të zgjedhet kryetari dhe kryesia e kuvendit. Pani duhet të ndëroj kandidatin për kryetar të kuvendit, për ndryshe do të ketë zvaritje disa javore deri sa të bëhet zgjedhja e ti, parashikojnë analistët politik Bajrush Morina e Donik Salova. Si pas tyre, më 3 gusht nuk do të zgjidhet kriza, por do të filloj kriza e re institucionale. Kanë betur më pak se një javë deri në seancën konstituive të 3 gushtit, kur priten edhe përgjigjet në shumë pyetje që i preokupojnë qytetarët. Pani thot se i ka numrat ndërsa LAA dhe lëvizjave të vendosje shojnë të mundshëm një koalicion të ri para datës 3 gusht. Analisti politik Bajrush Morina thot se mbas datës 3 gusht nuk do të bëhet zgjidhja e krizës, por do të filloj një krize re institucionale. Si pas ti, zgjidhja e kryetarit të kuvendit të Kosovës do tjetë një ndër problemet kryesore. Qofse Zoti Haradinaj ka arrit ti blej, ti korruptoj, ti shantazhoj, ti lakmoj disa deputet, këtë gjë nuk e ka bërë Kadri Veseli, ma dje nuk mund t'a bëj Kadri Veseli. Prandaj me 3 gusht do t'filloj një periudhë e re e krizës institucionale në vendin ton, e jo e zgjidhjes së kësaj krize. Imponimi i Partisë Demokratike që gjithsesi të shkoj me Kadri Veselin kryetar të kuvendit është një skenar i kësaj partie për fillimin e krizës. Të gjithë e dim përveç Ramosh Haradinajt, sepse në fakt Kadri Veseli nuk është emër i pranueshëm, madje jo për gjithë deputetët e Panit. Edhe analisti tjetër politik Donik Salova thot se PDK-ja duhet të ndërroj kandidatin për kryetar të kuvendit, sepse rrezikohet edhe formimi i institucioneve. Unë besoj që ata nuk i kanë numrat, Partia Demokratike do të detyrohet të ndërroj kandidatin e saj për kryetar të kuvendit, sepse nuk mundet që të rrezikoj konstituimin e institucioneve duke i lidhur ato me zgjedhjen e Kadri Veselit kryetar të kuvendit. Partitë opozitare, ato që duhet t'ja votojnë kryetarin e kuvendit, kanë deklaruar që nuk e pranojnë kandidaturën e Kadri Veselit. Unë besoj që ne do të kemi zhagitje ndoshta disa javore derisa të zgjedhim kryetarin e kuvendit, por që ai në fund nuk do të jetë Kadri Veseli. Duke analizuar paralajmërimin për një koalicion të ri të mundshëm të LDK-AKR alternativës me lëvizjen vetëvendosje, Bajrush Morina thot se arritje një marveshje të tillë është e vështirë, po aqsa dhe krijimi i qeverisë në krye me Ramush Haradinajn. Lidhja demokratike dhe vetëvendosja dallojnë si nata me ditë, kur gjë nuk kanë të përbashkët. Kanë vetëm një qëllim që mund ta realizojnë atë largimin e Partisë Demokratike nga. Jo të gjithë deputetët e Lidhjes Demokratike janë gatshëm të votojnë Albin Kurtin për kryeministër. Dhe vetëvendosja nuk është e gatshme që të heqë dorën nga posti kryeministit. Pra, edhe në qoftë se Pani nuk i ka numrat, Lani dhe vetëvendosja nuk e kanë gatishmërinë, vullnetin dhe mundësinë për krijimin e institucioneve. Donik Salova është i mendimit se nëse LAA dhe vetëvendosja dëshirojnë t'i bëjnë rezistencë Panit, duhet t'a bëjnë koalicionin para seancës konstituive. Vetëm duke bërë një koalicion, duke nënshkruar formalisht një koalicion, duke i përbashkuar parimet dhe programet politike, ata do të kenë mundësi të mbajnë më shumë nën kontrol deputetet e vetë, sepse nëse mbesin si parti të ndara me shumë gjasë që mund të përfundojnë në opozitë, atëherë gjasa që ndonjë deputet të devijojë dhe ta mbështesë qeverinë për hatër të asaj që po quhet interesi shtetëror do të jetë më e madhe. Derisa Pani thot se i ka numrat, LAA dhe vetëvendosje thonë se nuk e votojnë Kadri Veselin për kryetar të kuvendit, prandaj mbetet të shihet se si do të rrjedh seansa konstituive e 3 gushtit. Kryetari LDK-s Isa Mustafa deklaroi se asnjë deputet i LDK-s nuk do ta votojë as Kadri Veselin për kryeparlamentar, as Ramush Haradinajn për kryeministër. Këtë deklaratë Mustafa e ka dhënë në fshatin Shushan të Istogut, ku si kryeministër në detyrë mori pjesë në rritin tradicional të qethat 2017. Ne kemi qëndrime të Lidhjes Demokratike, kemi që deputet të Lidhjes Demokratike nuk do ta votojnë Kadri Veselin për kryetar të kuvendit. Është e qartë. Por pashtu i kemi edhe qëndrimet edhe të alternativës edhe të AKR-s që ata nuk do ta votojnë, sepse ne nuk mund të imponojmë atyre. Natyrisht ata i marrin qëndrimet si subjekt politik. Ne jemi një koalicion, mirë po nësozat koalicionet ata i nëzotuar se do t'i përmbahen qëndrimeve që ne i ndërtojmë bashkarisht. Dhe qëndrim që ne kemi ndërtuar bashkarisht është se nuk do të votohet Kadri Veseli për kryetar të kuvendit,
dhe nuk do të votohet Ramush Haradinaj për kryeministër, përkatësisht nuk do të votohet qeveria e cila drejtohet nga PDK, sepse do të kemi parasysh gjithmonë PDK ka shumicën në atë koalicion qeverisë. Ne respektojmë familjen Rugova, ne respektojmë veprën e Ibrahim Rugovës, ne besojmë plotësisht në Teuta Rugovën si deputete e Lidhës Demokratike, sa e do të mbajtë qëndrimet e Lidhës Demokratike, asë një arsyrë nuk e kemi që ne të mos besojmë deputet tonë, sidomos në Teutën. Asme një korrik nuk filloj mbledhja e premiumeve shëndetësore në Ministrinë e Shëndetësisë, thonë se i kanë kryer të gjitha përgaditjet e nevojshme që një gjë e tillë të filloj, mirë po zhvillimet politike kanë qenë shkak për këto vonesa. Ndërka që në shoqatën e të drejtave të pacientëve, thonë se mbledhja e premiumeve po shtyhet për shkak të mos përgaditjeve të duhura. Ishte e paraparë që mbledhja premiumeve për sigurime shëndetësore të fillonte me 1 janar të këtij viti, por për shkak të mos gatishmërisë institucionale u shty për një korrik. Tani përkundër deklarimeve të drejtuesve të Ministrisë së Shëndetësisë se i kanë kryer të gjitha përgatitjet, prapse prap mbledhja premiumeve nuk filloi as këtë muaj. Ministria e Shëndetësisë, përkatësisht Fondi Sigurime Shëndetësore dhe me disa ministri dhe agjencione të tjera kanë qenë në fazën e përgatitjeve për fillimin e mbledhjes së premiumeve për një korrikt këtij viti. Mirë po e dini që qeveria vendit është rrëzuar nga ona Parlamentit Kosovës dhe eksisoi muaj qershor faktikisht e ka gjetur vendin me qeverinë detyrë. Dhe siç e ka thënë edhe ekzekutivi vet, ka qenë më korrekte që ky proces të lihet fillai pas krimit qeverisë re. Në shoqatën për të drejtat e pacientëve, thonë se mbledhja premiumeve po shtyhet për shkak të mos përgatitjeve të duhura. Ti pa nivelin e përgatitjeve, që nuk është niveli duhur, edhe prej nesh është kanë kërkesë për me ushty procesi fillimit sigurime shëndetësore. Nuk ose jemi të lumtur që nuk po fillojnë, por duke e pa gjendjen si është, nuk kemi mendu se mund të fillojnë suksesshëm edhe të vazhdojnë punën që ndrushëm. Ndërsa qytetarët të shohin të vonuar zbatimin e ligjit për sigurime shëndetësore. Shumë më vonuar, dhe është në konbatim. Qeveria, që dhjënë. Ky ligj është i nevojshëm sepse popullata dihet se çfarë kushte është. Është kushtet vështira, ekonomike, kështu që ky ligj është dashur ka herë të futet në fuqi për sigurime shëndetësore. Po fohet natyrisht i kanë njerëz kompetent. Po i vonon më së fakt. Fakt i gjallë. Po i ka qeveria. Po është tjetër. Në Ministrinë e Shëndetësisë shprehen skeptik se mbledhja premiumeve do të fillojë këtë vit, ndërsa e pranojnë se zbatimi i ligjit për sigurime shëndetësore është shumë i rëndësishëm. Besoj që të gjitha institucionet janë vetëdijshme, edhe ashtu qytetarët presin me padurim që ky ligj të hyjë sa më shpejt në funksion, sepse kështu do të përmirësohet edhe baza financimit të shëndetësisë. Në shoqatën për të drejtat e pacientëve, ndërkaq thonë se ky ligj nuk mund të zgjidhë probleme të shumta në sistemin e shëndetësisë. Sa është i nevojshëm, por nuk është mrekulli. E kemi përshtypjen se është krijuar një opinion se fillimi i sigurimeve shëndetësore sigurisht dita D për shëndetësinë. Jo, nuk do të jetë ndaj farkthese e madhe. Kjo është një rrugë alternative, një kaj alternative për një buxhet shtesë. Po jo, çdo gjë do të zgjidhet, çdo problem do të zgjidhet. Në shoqatën për të drejtat e pacientëve konsiderojnë se ligji për sigurime shëndetësore nuk është çështje ekskluzive e Ministrisë së Shëndetësisë apo një mandati qeveritar. Ata sugjerojnë formimin e një këshilli gjithëpërfshirës i cili do të hartonte planin konkret dhe të fillohet me përgatitje serioze për zbatimin e këtij ligji. Ligji për kontrollin e duhanit ka hyrë në fuqi në vitin 2013, por zbatimi këtij ligji ende duket se çalon. Komuna e Prishtinës prin me zbatueshmëri të këtij ligji, ndërsa më shumë shkelës ka në Vushtri dhe Mitrovic. Shkelja e ligjit të duhanit në ambiente të mbyllura vazhdon të jetë e madhe me gjithë 327 inspektime dhe 70 flet paraqitje që i ka dërguar nëpër gjykata inspektoriatit sanitar. Ibrahim Tërshnjaku, inspektor sanitar, thot se fajtor për mos zbatimin e këtij ligji janë inspektorët komunal. Ne kemi inspektor të botshëm në nivelin qendror dhe ato komunal, mirë po mbetet që aktivitetet e tyre në nivelin komunal të rritin. Kjo ka qenë edhe një kërkesë e kryeministrit të Kosovës nga ana e tij
tek kryetarët e komunës që ata t'i angazhojnë inspektorët e tyre në nivelin lokal për të zbatuar këtë ligj. Në anën tjetër, Aurora Mullatahiri nga Qendra për Zhvillim dhe Avokim në Kosovë, qendër kjo që merret me monitorimin e zbatimit të ligjit kundër duhanit, thotë se ligji nuk zbatohet plotësisht. Prej komenteve të cilat i kemi nxjerrur nga raporti i kaluar, ka qenë kryesisht që ligji për duhanin ka ngjecë për arsye se ligji për kundërvajtje është ligji vjetër, qysh prej kohës së Jugosllavisë. Tashti në vitin 2017, në fillim të këtij viti, ka filluar të aplikohet një ligj i ri, i cili edhe përputhet me rrethonat kohore, edhe në të njëjtën kohë ju jep më shumë kompetenca inspektoratit sanitar, i cili është njëri prej organeve kryesore institucionale që duhet të merret me zbatimin e ligjit për kontrollin e duhanit. Edhe ky inspektorat tashmë do të ketë të drejtë në bazë të këtij ligji të ri për kundërvajtje që gjoba të cilat shkepen aty për aty, sa po të identifikohet shkelja ligjit për duhani do të jetë në vlera më të larta. Tërshnjaku ka sqaruar se cilat qytete respektojnë ligjin e duhanit e cilat jo. Po komuna e Prishtinës prin me zbatushmëri më të madhe, pastaj kemi komunat më të mëdhaja si që janë Prizreni, Gjakova, Peja. Më shumë shkes të ligjit kemi në Vushtri, kemi në Mitrovici. Në inspektoriatin sanitar kam paralemruar se prej këti muaj kam filluar inspektimin ambienteve afariste dhe hoteliere që organizojnë ahengje të ndryshme në orët e vona. Me respektimin e ligjit për kontroll të duhanit nuk janë të kënaqur as në Ministrinë e Shëndetësisë. Ligji për kontrollin e duhanit respektohet aq sa respektohen edhe ligjet e tjera. Krahasuar me periudha para se ky ligj të miratohej e hynte në fuqi, ka rezultate pozitive, po krahasuar me dy vitet e para të jetës së tij, 2013 dhe 2014, dy vitet e fundit kanë qenë vite me më shumë shkelje, në veçanti në sektorin e gastronomisë, por edhe në sektor të tjerë. Në Kosovë për një vit hynë rreth 3500 tonelata duhan. Në bazë të këtyre statistikave të doganave të Kosovës, delë se qytetarët harxojnë rreth 150 deri në 200 milion euro në vit vetëm për konsum të duhanit. Pason një përmbledhje shkurtër e lajmeve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur që deri më 22 gusht subjektet politike mund t'i dorëzojnë listat e kandidatëve për kryetar të komunave dhe kuvendeve komunale. Zëdhënës i KQZ-s Valmir Elezi ka thënë se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, duke u mbështetur në ligj dhe në rregullat zgjedhore, ka vendosur afate kohore për aspekte të shumta të procesit zgjedhor. Në mesin e këtyre afateve është edhe periudha se kur subjektet politike aplikojnë për certifikim për pjesëmarrje në zgjedhjet lokale. Këshilli i drejtues i Partisë Demokratike të Kosovës ka mbajtur sot takimin e vet të rregullt, ku është diskutuar rreth përgatitjeve dhe organizimit për zgjedhjet lokale që do të mbahen më 22 tetor të këtij viti. Kryetari i PDK-s Kadri Veseli ka thënë se Partia Demokratike është e përgatitur dhe po vazhdon përgatitjet për zgjedhjet lokale. Në komunikatën për media nga PDK thuhet se gjatë diskutimeve të antarëve të Këshillit Drejtues u theksua përkushtimi secilit antar të PDK-s për angazhimin maksimal për ruajtjen dhe fuqizimin e vlerave shtetërore dhe demokratike. Drejtues të Kekut paralajmërojnë kolaps energjetik brenda 2 javësh nëse nuk zgjidhet çështja e shpronësimit të objekteve në Shipitull dhe Hade, vende ku Keku do të krijojë mijë të reja. Drejtori i Korporatës Energjetike të Kosovës, Arben Gjuka, e ka përshkruar situatën si mjaft alarmante dhe thotë se përgjegjësinë për ndërtimet jo legale në zonën ku është dashur të shtrihet minjera e kanë institucionet qendrore dhe lokale. Ministria në detyre tregtisë dhe industrisë Hykmete Bajrami tha sot se furnizimi me energji elektrike është një çështje që po trajtohet me seriozitet nga ana e qeverisë. Ministria në detyre integrimeve europiane Mimoza Ahmetaj thot se lufta kundër korrupsionit është objektiv cilin si shtet duhet ndjekur në vazhdimsi. Kjo si pasa jo vetëm për të përmbushur kriteret për liberalizimin e vizave, por edhe për të siguruar mirëqenien e institucioneve e qytetarve. Ndërsa sa i përket çështjes së demarkacionit, Ahmetaj thot se Kosova duhet të ratifikoj sa më shpejt këtë marrëveshje në mënyrë që të përmbyllet kriteri i fundit për liberalizimin e vizave. Oda Ekonomike Kosovës ka prezantuar rezultatet e studimit të klima e biznes në Kosovë në bazë të cilit bizneset janë të kënaqura dhe paralajmërojnë rritje të punësimit.
Për këto 3 muajt e fundit, klima e të bërit biznes në Kosovë vlerësohet të jetë më e mirë se muajt e kaluar. Këtë ka pohuar Safet Gërxhaliu, kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, në prezantimin e të gjeturave për 3 muajorin e fundit nga monitorimi i bizneseve në vend. Gjendja aktuale në, me 3 muajorin para prak është se 36% e kompanive të anketura të gjithë sektorëve deklaruan për një gjendje më të mirë të biznesit në këtë periudhë krahasuar me 3 muajorin para prak. Gjendja në këtë 3 muajor paraqitet duke shumë më mirë dhe e krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit para prak, përderisa në 3 muajorin e dytë të vitit 2016 30% e bizneseve kishin deklaruar gjendje të mirë të biznesit. Në këtë 3 muajor kemi 45% ose një rritje për 15% e bizneset të anketuara. Ndërkaq Olivera Ceni nga Departamenti për Analiza Ekonomike dhe Politika në OEK ka treguar se në cilat sektor janë pritjet më të mëdha për punësim sipas anketës me biznese. Sektori i ndërtimit, që e tha edhe kryetari, ka pritjet më të larta për rritje të punësimit në 3 muajorin e ardhshëm. Në aspektin rajonal, komunave, sektori i ndërtimit në rajonin e Prishtinës dhe Mitrovicës kanë pritjet më të larta për rritje të numrit të punëtorve, ndërsa te sektori i prodhimit, pritjet më të larta për rritje të numrit të punësuarve janë në komunën e Pejës, Prishtinës dhe të Ferizoj. Raportin pozitiv të OEK-ut për bizneset e ka përshëndetur edhe Ministria e Tregtisë dhe Industrisë në detyrë Hikmete Bajrami. Me shpletu një raport kaq pozitiv, përkundër ngarçeve politike të cilat her pas herë në mënyrë ciklike po e përcjellin fatkeqësisht Kosovën, unë sinqerisht uroj që shumë shpejt të formohen institucionet dhe në krytë institucioneve me të vërtet të vinë njerëz të cilët i dinë vlerën sektorit privat, sepse siç potencova dhe djenë një takim pikrisht me Odën Ekonomike, rëndësia e zhvillimit të sektorit privat është tepër e madhe për shkak se rritja dhe zhvillimi sektorit privat nën kupton përparim për shoqërinë kosovare. Në këtë studim të OEK-ut janë anketuar 474 ndërmarje nga 5 sektor të ndryshëm, si tregtimi, shumicë dhe pakicë, prodhim, ndërtimtari, transport dhe hoteleri. Në vazhdim do të flasim për punësimin e grave në Kosovë. Sipas Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale, gjatë të 7 muajve të këtij viti janë punësuar 1106 gra dhe 1170 burra. Në Agjencinë e Statistikave thonë se shkalla e përqindjes së punësimit të grave është 13%, ndërsa në Institutin Demokratik për Zhvillim thonë se gratë janë të diskriminuara qysh në hapje të konkursit. Protex është biznes i vogël i themeluar nga pronarja Bardha Sadria. Bardha thot se mbështetje për të hapur këtë biznes ka pasur vetëm nga familja. Unë e kom hap për krajet familjes, dërsa nga shteti nuk kom pas asnjëherë për kraje, edhe si prodhues ne kem shumë problem të punojmë në venin tonë, sepse shteti nuk na përkra, duke unë ispitatimi që është shumë i naltë, sidomos për prodhues vendor, dhe unë e krejt me forcat e mia dhe me familjen tem kemi arrit me këtë biznes si prodhues vendor. Të dhënat zyrtare të Agjencisë së Statistikave tregojnë se rreth 13% e grave në Kosovë janë të punësuara, në krahasim me shkallën e punësimit të burrave e cila është 45.6%. Shumica e grave nuk marrin pjesë në tregun e punës, apo vetëm 1 në 5 gra në moshën e punës janë aktive në treg të punës. Në anën tjetër, edhe ato gra të cilat janë aktive në tregun e punës kanë vështirësi të mëdha në sigurimin e një vendi të punës. Sipas të dhënave të Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale, gratë punëkërkuese janë më të kualifikuara se sa burrat. Në 7 muajt e parë të këtij viti, sipas Ministrisë së Punës, janë punësuar 1106 gra dhe 1170 burra. Numri i të punësuarve përmes zyrave të punësimit për periudhën e këtij viti është gjithsej 2876 persona. Prej tyre vetëm graja 1106 ose thënë në përqindje 38.4. Në Institutin Demokracia për Zhvillim thonë se penges për punësimin e grave mbetet edhe gjuha e përdorur në konkurse, por edhe kushtet e vëna të konkursit. Konkurset të cilat mund të themi që disa arruase nuk i favorizojnë gratë për të
aplikuar në atë vend pune, pra kemi diskriminim në momentin që hapet konkursi për vend e pune, dhe gjatë hulumtimit që kemi boj, kemi vërejt që edhe kemi raste në pytjet që i drejtohen gruas, kur shkojmë për të apliku në vend të punës, do njerë janë lidhën në më shumë me aspektin gjinor, ku i bëhen pytje më shumë personale, si që është rasti krimi i familjes në vitet në vijem, dhe këtu ndikon gjithashtu dhe pushimi i lehonis. Në këtë institut, thonë se shkala 13% e punësimit të grave është tepër e ullët. Duke marë parasysh që edhe këtë 13% nuk janë gra që janë në nivellet të larta të vendimarrjes apo nivellet të larta të udhëheqjes në vendet e punës, pra kjo numër është shqetësues dhe shpresojmë që në vitet në vijem me politikat që do të hartohen dhe me ndryshimet në legjislacion, do të arrim që të rritet kjo numër i punësimit të grave në këto vendet të punës. Ligji i ri për barazi gjinore i aprovuar në vitin 2015 obligon të gjitha autoritetet publike që të ndjekin në mënyrë aktive parimet e barazis, ndërmjet burrave dhe grave. Për disa qaste do t'ikim për te i Prishtinës dhe do të stacionohemi në liçenin e Batllavës, vend ky që gjithmonë është atraktiv për syrin e vizitorit. Atje është kolegja Valmira Hoti. Valmira, përshëndetje, me siguri ndjehesh e freskët afër liçenit. Pa dyshim që po i lirë, ndonë se këtë ndjen edhe ti në përmjet të konsumimit të ujit të këtoshëm, ndonë se i pa veç nëse do më thani ta ka në lagjës që furnizohet Prishtina nga këto. Pa tjetër jenë në afërsi të Orlanit të këti lokaliteti, cili më shumë të shfrytëzon në këtë liçe, por uj nuk merë nga i. Si është e mundshme kjo? Të thëmë të drejtën, edhe unë usi pa kërë mora vesh të informacion, por këtu afer kam një banor të fshatit të Orlanit, i cili ndoshta do të nashpigoj me mirë këtë qështje. Zotë Rizuka, përshëndetje, mirë sërdet. Në të regoni do me thana nga funizohen ju me uj? Po, kretë banorët të Orlanit funizohen me pej bunareve, edhe fshatrat për rrëth kretë pej bunare. Pse ndodhë kjo? Pse kjo ndodhë se pej mas ljote që 17 vite kemë bo kërkesa për uj sjelës, edhe në deri tash nuk ka s'ka kur gjë. Kemë pas premtime se po, bile kove të funit kena bo edhe protesta para 3 muje, po ke puna ko gjasi ofër për me bo diska, atëherë u prish edhe qeveria, u prish edhe projekte dhe njerës s'ka kur gjë. Uj nuk merri, por shka tjetër merri nga këj liqen? Këj liqen vetëm s'ka bojmë plash do, atë ndalën freskome se tjetër kurqë. Po, gjatë dimrit ju ka rastis që të kalonin bjakull në këtë liqe? Po, dimrit bëhat mirë, se është dhe në 30 cm shkon trashtia aklit, edhe ka dhe vizitor dimrit, bojnë, patinash bojnë, është mirë, është shumë mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Pra, i lirë ishim një banor nga fshati Orlanit, i cili na njoftoj për shkaqet, pse do më thanë nuk e shfrytëzojnë ujin e liçenit të Batllavës. Valmirë, dhe dimri është i bukur atje, apo jo? Po, këtë kemi pasqyruar vazhdimisht në programet tona, por tani juftoj që bashkarisht ndjekim një kronik të sajuar nga këtu. Ky liçe artificial me një gjatësi prej 9 km dhe me një gjërsi prej 1 km, me një thellësi maksimale prej 28 m, në total mbulon sipërfaqen prej 10 km katror dhe shtrihet në kanionin e lumit Batllava e që përfundon në katundin Orlan. Liçeni i Batllavës daton që nga viti 1958, kur edhe është ngritur kjo dik. Këtu janë dy gypa uji, prej të cilve njëri furnizon një pjesë të madhe të Prishtinës, kurse tjetri i dedikohet Podujevës. Është për të theksuar se si Orlani nuk furnizohet nga ujet e Batllavës. Në vitin 2008, uji kishte shterur për 19 metra dhe arriti nivelin më të ulët, duke sjellë një situatë të jashtëzakonshme sa i përket furnizimit me ujë të pishëm. Sot duket të jetë nivel i kënaqshëm. Brenda një viti nga këtu nxirren 34 milion ton ujë me destinim për Prishtinën dhe Podujevën. Batllava në secilën stin të vitit është atraktive, sidomos për pasionuesit e peshkimit, të cilët kryesisht këtu vinë për të zënë krapin e njohur të kësajane. Vikendicat rënditë njëra pas tjetrës dhe ato shfrytëzohen sidomos gjatë verës.
ku janë qadrat. Ktu hase edhe në kampingjet të qytetarve nga vise të ndryshme të Kosovës. Mundësia për zbavitje dhe relaksim është të kënaqshme, sepse përreth ka edhe restorante të ndryshme, të cilat kryesisht në menu kanë peshkun e batllavës. Liçeni shpeshherë trazohet nga skafet, barkat, por edhe nga notarët, të cilët për pak ditë brigjet e këtushme i shndrojnë në plazhe. Nuk më rasti si të shokull shpëtimi apo shpëtimtar, ndonë se mbetëm me dilem se është apo nuk është ndaluar larja në liçenin e batllavës, por që është me rrezik kjo dëshmon edhe mbytjet e përvitshme që bëhen këtu, çka thonë qytetarët. Ndaluar larja dhe është do më thonë këtu rrezikshme të larë? Jo, së është ndaluar, së është rrezikshme. Na gjithë të ilomi, gjithë s'këna posë në farë rreziku kur. Qëtë me qëtë borë ka me qëtë këna në qëtë usë. Jasë, rëzikë s'ka kënë shfarë eqë. Ta ndinë më në tu, na jemë këtu i për cilëm, s'ka problem. Unë jam 5 zinër i Gjermonijës, jë marë me përshumë. Po, s'a këtë rëzikë, nëse ditë datë, duka rëzikë. Nëse ditë datë, me në tuë, mu është veni mirë, mu realiksua njerëzit, mu freskua, mu... Si do që të jetë, vera përculuese këtu bëhet e freskët. Jeta në pisha dhe qadra bëhet atraktive, sidomos gjatë neteve. Vinë të rinë e të reja dhe shpesh i athon këngës për rrëth zjarit. Nga vinë ata që thonë për pushime që i kalojnë këtu, cilat janë kushtet e kështu me radhë. Dalë sot vikendi me pushue, mirë është, bukur është, ujtë është mirë, shërbimet këto të tyne me i quajtë restorane nuk janë, po shumë janë të mira, qmimet janë të arsyshme, atmosfera shumë e mirë, pushuesit janë shumë të mirë, kështu që gjithë shka është në regullë, gjithë shka është mirë. Kushtet janë deri dikun të mira, nuk është keqë. Ja vlenë marë me vizitue. Sot jëmë dalë të me nejtë një ditë me që kështu si ditë vikendi. Të themi, batlava e mirë, jenë do kushtë të pisha që jenë bodë përmisime këtu, jo me pi sene me ble, thuj se qmimet jenë të njejtë asin për shtitë, kështë dërë me që një ditë kështu të freskët, me hije mu fresku, jo në ujë, jo me nejtë, nër hije ty në plepat. Batlava prej vitit në vit po ndryshon dhe po bëhet gjithnjë e mejoshse për vizitorët, me tendencë shndrimit në qendër atraktive për turizëm masiv, por shka i duhet asaj të ketë më shumë dhe t'jari objektivat. Jam që dy javë këtu në pushime, po kalë shumë bukur, ndoshta edhe me bregditin e Adriatikut, do më nuk kësha ndruar, kam familjen këtu që kujta kaj, kam, po kushtet janë mira, do më edhe pak pasërti kësha kërku, po t'ishtë janë që ambientit t'ishtë mbajt pak ma mirë, po nuk është edhe keqë, sepse ne kemi natyrë shumë të bukur, një ambient shumë pasër, një ujë shumë pasër, edhe gjitha do më ato që anë i na duhen, i plëcën këtu kjo ambient. Sikur në këto anë të ndërtoj një kompleks sportiv me shtrirje apo destinacion multifunksional, Batlava do të bëj qendra me atraktive e turizmit në Kosovë. Kështu të pak të na thonë këtu. Janë bërë të gjitha përgatitjet për edicionin e 16 të festivalit të filmit të shkurtër dhe dokumentar DokuFest, i cili pritet të filloj të premten më 4 gusht në Prizren. E zhgënjur me përkrajnë e institucioneve, drejtoresha e këtij festivali, Nita Deda, tha se DokuFesti po bëhet dhe se janë shumë krenar me gjitha programet e këtij viti. E ardhmja do të jetë tema bosht e këtij edicioni, ku edhe për 9 netë radhazi do të shfaqen rreth 230 filma nga mbar bota. Most of us don't want to change, really.
Tashmë është publikuar promoja për edicionin e 16 të Festivalit Ndërkombëtar të Filmit Dokumentar dhe atij të shkurtër DokuFest, i cili fillon nga data 4 deri më 12 gusht në Prizren. Drejtoresha e këtij festivali, Nita Deda, tha se ky edicion ka shumë të veçanta, të cilat përfshin të gjitha programet e festivalit. DokuFest si vjet shënon edicionin e 16, është një edicion cilin ja kemi dediku temës artmës, temës e future. Është një temë e cila ka me u prek për mes programeve të ndryshme që i kemi kuru si vjet me shumë kujdes. Është një program që përfshin shfaqen e mbi 230 filmave, që janë pjesë e kategorive garuse të festivalit dhe kategorive speciale. Koncerteve të muzikës, një bashkëpunimi me Marubin, që si vjet shënon edicionin e fotografisë DokuFoto, me një sërt aktiviteteve për me shënu këtë bashkëpunim, një festivalin e fëmijëve DokuKids, si dhe pjesën tjetër të paneleve të diskutimit edhe masterklasave të ndryshme. Është një program për cilin jemi mjaft krenare dhe për cilin kemi punu një vjet edhe për cilin menzis po presim me nda me publikun si nga Kosova dhe publikun nga gjithë bota që po presim me ardhë në Prizren të premten. Two brothers. No, it's the funny farm. Ed cases. Po ashtu ajo tha se të gjithë mysafirët të cilët do të jenë pjesëmarrës në këtë edicion janë emrat njohur të kinematografisë dhe muzikës në botë. Kisha dashur me i theksu disa prej retrospektivave që i kemi si vjet, që është një retrospektiv me artistin e njohur anglez John Smith, i cili po ashtu do të jetë prezent në festival për mbajtjen e një masterklase. Si dhe artistin Travis Wilkerson, i cili është një artist i cili ka fituar çmimin kryesor në DokuFest para 2 viteve dhe i cili do të ketë një retrospektiv në festival, një masterclass, si dhe i cili ka kriju videon promovuese të DokuFestit si vjet, të cila neve po na pëlqen shumë. Mirë po, Deda thot se për të gjitha këto aktivitete dhe këta mysafir, buxheti që ka ndarë Ministria e Kulturës për këtë festival është shumë i vogël. Pësojnë që kjo është një mbështetje minimale nëse e krahasan me madhësin e festivalit. Edhe shpresojnë që në vitet e ardhme ka me pas edhe ma shumë përshimje edhe prej bizniseve të Kosovës në mbështetjen e programit të festivalit. Nuk janë vetëm filmat e panelet për të cilët njihet festivali i filmit të shkurtër dhe dokumentar DokuFest. Këtë vit, bashkëpunimi me Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi nga Shkodra do të përfshijë të gjithë programin e DokuFoto. Përderisa për DokuNights, ndejat të cilat i shoqërojnë jo vetëm pjesëmarrësit në festival, por edhe qytetarët e interesuar për të kaluar mbrëmje të bukura, kanë të ftuar artistë vendor e ndërkombëtar. Në fund edhe një njoftim, sot pas një sëmundje të rëndë, ndëroi jetë Hysen Zherkan, njëri ndër themeluesit dhe profesorët e parë të Fakultetit Juridik të Universitetit të Prishtinës. Hysen Zherka përfundoi studimet themelore të drejtësisë në Universitetin e Shkupit, ndërsa studimet post-diplomike për drejtësi krejo në Universitetin e Zagrebit. Ishte ndër mësimdhënësit e parë në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës, ku fillimisht ligjëroi lëndën procedura civile dhe më pas lëndën historie shtetit dhe së drejtës. Gjatë karrierës së tij akademike, Hysen Zherka shërbeu edhe si prodekan për mësim i Fakultetit Juridik të Universitetit të Prishtinës. Në dhjetor të vitit 1989, Hysen Zherka ishte një ndër 119 delegatët e kuvendit themelues të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Varrimi të ndjerit bëhet nesër më 30 korrik 2017 në orën 18 në varrezat e qytetit të Gjakovës. Këtu e përfundoj magazinën informative 21 Live News. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.